Përshëndetje, unë jam Olese Erda dhe mirë se erdhët në kanalin tim. Në rast të parë, shpresoj që t'jeni gjithë mirë dhe që këto ditë mos jeni mërzitur aq shumë, por që të keni mbushur ditët, shpresoj, me aktivitete të ndryshme që mund t'i bëni brenda në shtëpi. Dua edhe t'ju falenderoj për gjithë mesazhet që më keni sjell, për mbështetjen që më keni dhënë për hapjen e këtij kanali në YouTube. Diçka që më keni thënë është që mos të flas shpejt. Unë do mundohem që mos flas shpejt, pavarësisht se kjo është karakteristike imja që e di që duhet ta ndryshoj. Shpresoj që të filloj ta ndryshoj sa më shpejt dhe të flas më ngadalë. Atëherë, kam menduar që zhvilloj temën si të punoj me veten tonë, që si të arrisim çdo ditë veten tonë, si të bëjmë një better me. Atëherë, besoj se çdo njeri do që të jetë më mirë nga çka ishte dje dhe të përmirësohet në çdo aspekt të vetes së tij. Dhe meqense akoma jemi në kushte izolimi në shtëpi, prapë do them që është koha më e mirë për të punuar me veten, edhe nëse punon nga shtëpia, edhe nëse nuk punon nga shtëpia që me thënë drejtën ke shumë kohë, mund t'i kushtosh gjatë ditës një kohë vetes tënde për të përmirësuar. Kjo është një ndër ato tema që unë i kushtoj shumë rëndësi dhe janë shumë të vlefshme për mua, sepse unë jam një nga ata njerëz që kam punuar shumë me veten time dhe me thënë drejtën kam ndryshuar shumë, sepse kam qenë një njeri shumë ndryshe, sidomos në periudhën e gjimnazit. Kam bërë një ndryshim drastik, mund ta quaj, kam ndryshuar shumë dhe mendoj që çdo njeri duhet ta bëjë me veten e tij. Jo gjithë njerëzit janë njësoj dhe kanë atë nevojën e të punuarit me veten njësoj. Ka njerëz që duhet punojnë më shumë me veten e tyre, unë kam qenë një nga këto. Unë kam pasur nevojë që të punoja shumë me veten time, dhe ku ndikon të çdo gjë dhe unë nuk kisha i lumtur me veten time. Çdo njeri duhet punoj për çdo gjë sepse mendoj që sot janë gjitha mundësitë për ta bërë. Ne mund të punojmë shumë për ëndrat tona dhe nesër mund të punojmë një punë që e kemi ëndërruar gjithmonë dhe që e dëshirojmë shumë. Mund të punojmë me veten tonë, me atë çfarë kemi brenda, mund të punojmë që të bëjmë njerëz më të mirë. Mund të punojmë shumë me vlerat tona, të rrisim dhe të zhvillojmë ato, mund të punojmë me mendimet tona negative, që duhet patjetër t'i heqim, duhet jemi gjithmonë pozitiv. Mund të punojmë me veset e tona të këqija që kemi, mund të punojmë me pjesë karakteri që neve nuk na pëlqejnë dhe nuk ndihemi mirë. Mund të punojmë me aftësitë tona, mund të mësojmë aftësi nga më të ndryshme dhe shumë gjëra të tjera. Mendoj që kjo është një gjë që është sa e thjesht është dhe aq e vështirë. Është e thjesht, sepse ne kemi gjitha mundësitë. Dhe ti mund të mësosh, mund të ndryshosh nga dita në ditë, mund të përmirësosh nga dita në ditë, edhe nuk mendoj që mund të kesh justifikime për këtë. Dhe është shumë e vështirë. Është e vështirë sepse të punosh me veten tënde mendoj që është puna më e vështirë që mund të bësh, sepse ti do punosh me pjesën e karakterit tënd dhe normal që është e vështirë që ti ndryshosh disa gjëra të vetja jote. Por nuk është e pamundur. Mund t'i arrish. Përderisa e kam arritur unë që i kam ndryshuar disa gjëra, mund të arrin gjithë. Sepse mendoj që nuk do ndryshoj asnjëherë. Kështu që një nga gjërat që mund ta bësh në këtë ditë izolimi, që ke shumë kohë, është merresh me veten tënde dhe të punosh. Edhe më besoni që në fund të ditës do ndiheni shumë të lumtur, do ndiheni më të motivuar, më produktiv për atë që keni bërë. Çdo ditë do ndiheni që po rriteni më shumë edhe po bëni çdo ditë më mirë, po zhvilloheni çdo ditë më shumë. Atëherë, kjo është një ndër ato tema që unë dua të flas kaq shumë, më duhet të kam kaq shumë gjëra për të treguar. Tash gjithë kemi gjëra që nuk na pëlqejnë te vetja, nuk jam vetëm unë, për këtë jam e sigurt. Ne nuk jemi perfekt, asnjë nga ne nuk është perfekt. Por mund të punojmë që të jemi çdo ditë më mirë. Kjo ka qenë dhe një ndër arsyet që unë kam hapur kanalin në YouTube, sepse unë akoma vazhdoj punoj me veten time. Kanali në YouTube më jep shumë feedback edhe po sfidoj me veten time në një anë, me thënë drejtën. Ajo disa hapa se si mund të punoj me veten tonë, që unë i kam bërë dikur dhe vazhdoj të bëj akoma, se si mund të punoj me veten tonë dhe më besoni që qofse i ndjekim, qofse vërtet punojmë, ndryshojmë shumë dhe përmirësojmë më shumë. Atëherë,
jo që të ndryshojmë veten tonë nga ajo që jemi, absolutisht jo, gjithmonë do jemi vetvetja, por të ndryshojmë më mirë për veten tonë, për të qenë më të lumtur, për të qenë më produktiv, për të qenë më të motivuar për çdo gjë që bëjmë dhe për të ndjerë mirë dhe rahat me veten tonë. Akoma më shumë. Okay, ndihemi. Mendoj që ka shumë njerëz që e mendojnë dhe duan të vënë në punë të punosh me veten dhe që çdo ditë të përmirësohesh akoma më shumë, por për shembull nuk din nga t'ja nisi. Atëherë gjë e parë që unë mendoj që çdo njeri duhet ta fillojë është besoj. Duhet besosh që ti do punosh me veten tënde dhe çdo ditë do përmirësohesh, çdo ditë do jesh më mirë nga çfarë ishe dje. Nëse ti nuk e beson këtë dhe mendon që e jo, unë e di që s'do ndryshoj, për shembull. Nëse ti mendon që unë bëj çfarë bëj, unë kjo jam, nuk ndryshoj dot. Unë nuk e ndryshoj dot veten time. Dhe ti nuk e merr mundimin fare që ta bësh. Dhe nëse të beson, ti s'ke ndryshuar asnjëherë. Kështu që rreth parë duhet besosh dhe duhet besosh shumë tek vetja jote. Mendoj që nëse një njeri beson që diçka do ta bëj, arrin gjithmonë me besim. Edhe punë. Si ti ke marr hapin e parë dhe beson që do arrish asaj gjëje, gjëja e dytë që normale është kryesorja, duhet fillosh nga puna. Duhet bësh start. Dhe nëse si fillon një gjë si do punosh me atë, nëse ti nuk fillon. Kjo gjë, siç thotë ajo fjala e urt, fillimi i mbarë gjysmë e punës, fillo, dhe nëse fillon, më beso që s'do ndalosh më. Gjëja e tretë që duhet bësh. Duhet të analizosh veten tënde. Duhet të analizosh karakteristikat e tua, vlerat, veset, anët pozitive, anët negative. Do më thënë, duhet të analizosh veten dhe duhet gjesh ato gjëra që ti nuk ndihesh mirë ose nuk ndihesh rehat ose që do të ndryshosh. Për shembull, unë një nga gjërat që kam pasur shumë probleme veten time, ka qenë që mendoja gjithmonë që do thonë tjerët për mua. Ka qenë një periudhë kohë ku unë nuk kisha lumtur fare me veten time, sepse mendoja çfarë mendojnë të tjerët. Mendoja që gjithë mendonin negativisht për mua, mendoja që gjithë më shanin, pavarësisht se unë nuk dija asgjë, po kjo është e keqja kur s'punon me veten tënde, ose kur e vret mendjen për gjërat që thonë të tjerët, se të duket gjithmonë sikur njerëzit shajnë. Sa më dolla që jam qëndë. Tani se kam, normal që pasi nxjerrim anët pozitive dhe anët negative, duhet të punojmë me të dyja. Sepse mendoj që njerëzit ndonjëherë mund të bëjnë një gabim, që nxjerrin anët pozitive dhe anët negative dhe anët pozitive i lënë në një anë dhe punojnë vetëm anët negative që kanë për të ndryshuar ose për të eliminuar fare, por duhet punojmë me të dyja sepse të dyja janë shumë të rëndësishme. Anët pozitive që kemi nuk duhet i lëmë pas dore sepse duhet të rrisim. Duhet të zhvillojmë ato që kemi. Dhe anët negative duhet të ndryshojmë ose t'i eliminojmë komplet. Një hap tjetër është mendosh pozitivisht. Në momentin që ti punon me veten tënde, nëse ti do që të zhvillohesh dhe ndihesh më mirë me veten tënde, më i lumtur, duhet mendosh pozitivisht. Mendimet negative nuk duhet të kenë vend fare në kokën tënde. Atëherë një hap tjetër që të merrni. Duhet mbështesesh gjithmonë veten. Në momentin që ti e mbështet veten tënde, do kesh një punë më të mirë, do e kesh më të lehtë për të punuar dhe rezultatet që do për vete do të jenë shumë të shpejta. Asnjëherë nuk do e dim se sa afër jemi për të realizuar atë që kemi dëshirë. Kështu që duhet punosh fort dhe nuk duhet mendosh asnjëherë që të qesh dorë. Këto janë disa nga hapa që unë kam djekur vetë. Këto janë gjërat e fillimit që një njeri duhet bëj. Dhe qofse ti bën këto, nis këto, nuk do ndalosh, më beso. Sepse në momentin që ti do që më të mirë në për veten tënde, do që të arrish gjë më të mirë, do punosh fort. Sa po të nisni, do ndiheni më mirë dhe më të lumtur me veten tuaj. Pasi të punoni me veten tuaj, do i shihni ndryshimet pozitive ose frytet e punës që keni bërë. Në punë, në jetën sociale që bëni, në familje, edhe në përditshmërinë tuaj, në çdo gjë që bëni. Është e rëndësishme të shihni ndryshime shumë pozitive me veten tuaj, në karakterin tuaj dhe në ata çfarë jeni. Kjo ishte tema që doja të trajtoja për sot. Bëni subscribe dhe like, sepse do ketë shumë video të tjera me tema
me tema të ndryshme që lidhen me veten tonë, me personalitetin tonë, me jetën që bëjmë dhe do mundohem që në çdo video t'ju tregoj eksperiencat e mia personale dhe historitë e mia. Faleminderit që më ndoqët, mirëpafshim.